sa ne flasim këtu në këtë tubim bashkëtor Malishev, janë qindra mira burra dhe gra, dje dhe vajza intelektual të nismës për Kosovën, të cilët anëkën Kosovës janë duke fituar mbështetje për të fituar vota dhe t'jenë sëri nismës në gjitha komunat e Republikës Kosovës. O, ne krenohemi me modelin tonë qeverisës në Malishev. Ne kemi arritur që qeverisja jonë në Malishev, kjo filozofi politike ta kthej fytyrën njerëzore, t'jetë afër qytetarit, të bashkëqeverisë me qytetarin, të ndëgjojë hallat e qytetarit, të shkojë, të hartojë, të përgatitë projekte e plane e buxhetes bashkë me qytetarin. Mija takime në çdo fshat të komunës së Malishevës. Si asnjëherë më parë, qytetari i Malishevës në mënyrë masive ka marrë pjesë në vendimarrje për ta ndryshuar lagjin e tij, fshatin e tij dhe komunën e tij. Dhe kjo është falë angazhimit dhe konceptit tonë politik, vizionit politik me qeverisur bashkë me qytetarët dhe për këta, Zoti Bega ju përgëzoj që ju këni arritur këtë vizion tonë politik ta implementoni në realitet në çdo fshat. Të ndëruar bashkëvendas, kemi nevoj të vazhdojmë rrugtimin tonë të përbashkët. Kemi nevoj që këto energji pozitive, me këto energji pozitive të ecin drejt objektivat tona të përbashkëta. Jo Malishevën, po Kosovën e presim situatat shtira në tre vitet e ardhshme. Vendi ynë ka më ballafaqu me shumë probleme këto vite që po na vijnë. Si asnjëherë më shumë na duhet uniteti, na duhet bashkimi, na duhet afrimi. Si asnjëherë më tepër Kosovës i duhet njerëz që dinë me marr vendim. Detyra jonë është mi pa të projektet e mëdha dhe ju e juja. E juja është për të na mbështetur e të na ndihmuar në realizimin e aty në projektet. Rritja e nismës në për gjithë Kosovën është e pashmangshme. Nisma për Kosovën është parti e së ardhmes. Është një parti e cila ka dëshmuar se në qendër të saj e ka mirëqendjen e qytetarit të saj. E ka zhvillimin ekonomik të vendit. Në qendër të saj, në fokus të saj, e ka sovranitetin e vendit, e ka integritetin e saj. Mbi gjitha e ka zhvillimin e bujqësisë si një nga shtyllat kryesore të zhvillimit vendit. Prandaj edhe në fushatën e zgjedhjeve parlamentare nisma në fokus saj, në qendër të programit saj ka pasur zhvillimin e bujqësisë. Dhe ju do të jeni dëshmitar siç do të jetë e tërë Kosova që për këto 4 vite në bujqësi për mes nismës për Kosovën, programit saj, dhe të bëhet revolucion. Nisteni e syrë të koli, nisteni e filoreta për tyci. Tani kemi obligim edhe për këto 4 vite të ndërtujem dhe 4 shkolla në komunën Malishevës, të ndërtujem edhe një qirë dhe në komunën Malishevës, të bojmë kabinetet e për shkolla të tëna, përmisojmë kushtet e mësimdhënësët të mësansëve tonë. Kjo është qënimi jërë dhe besëni se nisë ma banë fjolën dhe atë shka s'kimi premtu për këtë vitë ne kemi realizu dhe jemi bëllohë për para jute. Allah edhe premtujmë se të gjitha shkollët e komunës Malishevës në 4 vitë të ashme dhe të kjerë fushat futbolit në dërtumora për në zanë stonë. Po për 4 vjeshojë në ashme premtujmë para juve se asë një familje në të jetë pa prekshë rritë asfaltit. Kemi planifiku që të kemi edhe 130 km kamerëzime për 4 vitit të ashme. Premtoj para juve se të kemi edhe 35 km trotore që pesej se të gjitha të fshatat nuk kanë nevojë për trotore të përmbushë të obligimi jënë. 4 vitit të ashme u gjithi për përgjithi të tjerë 5 milion euro. 3 milion euro për përgjithi të komunarë dhe 2 milion euro pesej që të kemi donacionin nga jashtë edhe nga nivelli që ndurë.